nuk e dua mësh. Tani erdhi kjo zonja. Se pëtrusha e zonja. Ti si të fal. Mosmarrja e shërbimit shëndetësor për gjatë 24 orëve dhe mungesa e ushqimeve ka sjell debate të forta mes banorëve të prekur nga tërmeti në fshatin Qafzez të Kolonjës. Ora po të dëm tani erdhi. Personelit mjekësor dhe punonjësve të bashkisë. Dy kanë qenë shqetësimet e ngritura nga banorët. Një thesmir, edhe tre pako makarona. Ku ti gatuaj unë këtë gjendje qam këtu ja? Shikojeni këtu, ku ti në plerat ku? Ku ti gatuaj ku? Të gjithë në çadër, ja ku jetëm në atë çadër, edhe i shikohet çfar jetese bëjmë atë në atë çadër. Në Moçal. Ndërkohë kryeministri Edi Rama ishte mesditën në kësaj të mërkurë pranë banorëve të fshatit Floq, shtëpitë të cilëve u shkatëruan nga tërmeti. Banorët e Floqit morën garanci nga kryeministri se brenda vjeshtës do të jenë në shtëpitë e tyre. Na i dha premtimin, por nuk mund të themi dot që mund t'i bëj paravotimeve, se është një kohë e shkurtër. E tha fjalën tash nuk e di, e thena me të bërën janë larg, po tha që deri në vjeshtë do përfundojnë, do rregullojnë shtëpit gjitha. Mes banorëve të fshatit Floq, të cilët kanë mbetur pa shtëpi nga tërmeti i 1 qershorit, është edhe një familje me 5 anëtar, tre prej të cilëve ndryshe nga të tjerët, vuajnë nga problemet e shëndetit mendor. Të mbetur pa shtëpi, ata janë strehuar ashtu se edhe të tjerë në shkollën e fshatit. Nexhide Bekolli, rreth 70-tave, është e vetmja që kujdeset për djalin, nusen dhe nipin, të cilët prej vitesh janë të sëmurë. Shumë vështirë është. Tu shiko sa zhurmë më ka, zdije sa vazhdon shtëpia, gje sa do na bet, as do na bet, ja ri me një muaj, po zduroj të tu. Nga tërmeti janë shkataruar plotësisht 14 banesa, ndërsa një pjesë konsiderueshme janë parësit të papërshtatshme për banim nga shkalla e dëmit të pësuar.